kur e morët vesh që bashkia po punonte kundër jush dhe kundër vetëvendimit kryeministrit? Para një 3 vjet, po bëmë 3 vjet. Gjoja për ujë të sjell, ujë sjellës se mirë po fshatrat ku e morët vesh, ku si e morët vesh ju ata bashkia? Jo, bashkia nuk frekuentoi fare të takime me popullin. Nuk i zbaton konventet e firmosur, të cilat Danimark, që është firmosur një konvent aty. Ka marr vendim pa ju. Pa miratimin e popullit, fare, pa. Me kë bisedoi zdiat? Vetëm me oligarkët, me Salilarin edhe kryeministrin. Salilari është kompania, po, firma ndërtuese. Po. Para këtij Kreshnik Hajdarit ka qenë një ka plani me MBM, po? Kryetar bashkie, edhe ishte donator, ishte Gjermani, 1.7 milion euro për këtë, ujë sjellës. Duke bashkëbiseduar, e kërkoj vetë, ai donatori Gjerman, që do të bëjmë takim me popullin. Pra, ata zbatojnë konventat, pik për pik, demokracinë, tuajt, kurse këta të vendit, i shmangen